qindra qytetar kanë bërë sot homazhet e vari Ilmi Lufajt në strelës të Deçanit. Veterani i UÇK-s, Ilmi Lufaj u vra natën e 18 prillit të vitit 2016 nga rreshteri i policisë Shefqet Kameraj. Hasan Kamaj, bashkëluftetar dhe mësues i Lufajt, tha se po e nderoj një luftetar të dalluar të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Një humbje tillë ose humbje pa kompromis, jo vetëm në fshatin tonë, por ndoshta duke gjendë edhe në tërë Kosovë. E sot ishim këtu bashkë me veteranët e luftës, me shokët e idealit të tij, t'ia bëjmë nderimin e tij. E ta shënojmë pak a shumë një vjetorin e vdekjes së tij. Për kontributin e dhënë si ushtar i UÇK-s, Ilmi Lufaj u dekorua me dekoratën Shkelzen Haradinaj nga kryetari i komunës së Deçanit, Rasim Selmanaj. Për këtë dekorat, Hasan Kamaj tha se është një nderim i madh për kontributin e Lufajt dhe për fshatin Strelc. Ishte edhe një dhuratë shumë e madhe, shumë e çmueshme për neve, është edhe një lehtësim edhe i familjes për këtë dhuratë, që dhuratë është ka vlera shumë të madhe, edhe kombëtare, edhe të luftës, edhe për fshat, edhe për familjen e tij. Shumë. Për vrasjen e Ilmi Lufajt, një vit më parë pranë stacionit policor të Deçanit në gjykatën e pesë, po gjykohet rreshteri i suspenduar i policisë Shefqet Kameraj. Kallëzo.com ka raportuar në vazhdimsi nga ky proces gjyqësor.